Me këdo biznesmen, ne kemi, na janë afruar plot biznesmen dhe kemi njerëz që bashkëpunojnë me ne. Dhe do bëhet se s'bën, fshatë turistik do bëhet, por do bëhet me Nivicën, bashkëpronare Nivica, jo të korruptuar Ema me shok. Ju falenderit. Çfarë kërkoni nga gjyqtari? Ne kërkojmë gjyqtarin të bëhet gjykimi në gjirokastër, të bëhet regjistrimi, sepse kemi vendim të gjykatës lartë. 10 familje, 10 familje, unë bëj pjesë në ato, i kemi 127 metra. Kemi bërë aplikimin 335.000 lek të vjetra pagesë si sepse është nga vendit gjykate dhe duhet të kishim marrë hipotekën detajin. Mbahet nga ASHK-ja, ASHK-ja është komplet. Këtë ajo zotëri se të bëra unë pyetje, në ande këtë. ASHK-ja është komplet në korrupsion e Sarandës. Prokuroria e Sarandës është komplet në korrupsion, është e lidhur me ASHK-n. Sepse kanë lidhje të tilla. Vetë drejtuesi i prokurorisë në Sarandë është komplet i korruptuar sepse ka lidhje, ka pronat aty. Cili është prokuror në Sarandë? Vetë kallëzimin që ka fost drejtari i fshatit. Për këtë çështje, për Kakomen, po e mbanë sirtar Lorenc Mërkuri. Faleminderit. Nuk bëhet fjalë për shtet, nuk bëhet fjalë për çeta. Çeta Virje, çeta Hajdutësh. Gjykata kemi pretendime që të bëhet një gjykim i drejtë sipas ligjeve të shtetit, të anallohet dhe të merret mas për gjyqtarin e djeshëm. Sepse ajo nuk na ka lënë të themi fjalën as për shëndetje brenda mesall, nuk kemi prezantuar se kush është ai gjyqtar, nuk kemi marrë prezantim, kemi marrë emrat tanë. Dhe mbi të seancën është pas kemi të saj kur është promë private. Edhe në kotën e Verozës, në gjykatë të linë të flisja të tosje dhe fjallë. Dje neve në ndalua rrëtësisht e drejta e fjallë. Kërkoj manallimin e këti vendimi dhe sigurisht. Në momenti kja ajo sot përjashtimin e saj nga që do të vazhdojnë këtu derim të tje dhe përsëritje në seancës përsëri në moment që i takon kësaj gjykate administrative para shikën e Sarandës për të marrë vendime të pa drejta. Andaj dhe ne kemi arë këtu për të ankuar në gjykat për të vendim. Nuk kemi arë që të në jetë mëndje se ku do shkojnë. Sepse dim si në basë ligjeve dhe regullave, a shekëja së handës, i merë vendimet si në basë gjikatës administrative të rrethit gjirokastë. Sa të prekur ju e një uve nga vendimi që gjithënë? Ne jemi të prekur 100%, nuk ka fjalë që ta përshkua sa të prekje. Kemi 100 vitet, 94 kemi marrë të pronë, regëzojmë me një formular më gjashtë. Kemi bërë një vendim gjikate, të gjikatës e lakë për gjithë shatit, po ne kishim një përfaqësi banorve. Në asgjën akti i marrë sot sëpërënsi me një vendim këshilit dhe me urdhë përmbarimi nga gjikata, si mba sëfitimit kemë bërë nga gjikata e darë, ka i marrë akët e marrë sot sëpërënsi dhe ato nuk nga hipotekohen që nga viti 2017. Këtë ludem, që të ambjendit gjikatën e shëri këllësi, së të ambjendit gjikatën e shëri këllësi.